Pa considerai që si pozita, si opozita duhet cilën në mënyrë të dukur për të punuar drejt në kuptimin e arritjes e qëllimeve që ka qytetari Kosovës. E kuptoja që opozita shpesh vepron në mënyrën e vetë, kur të merë pushtetin dhe gjithëherë ideja parë themelor apo qëllimi themelor është që të erëzoj pushtetin. Realisht, unë konsideroj që ekziston një mentalitet e ende komunist në Kosovë, ku opozita me çdo kush mundohet mërzu pozitën dhe as pak nuk interesojnë votat e qytetarëve dhe përfasimi qytetarëve. Natyrisht se si pozita dhe opozita në shtetet perëndimore, në shtetet bashkohore, marrin përgjegjësi të njëjtë. Dhe natyrisht secili në segmentin e vet, po në Kosovë duhet të respektohet edhe parimi dhe vullneti i qytetarëve, domthonë duhet të respektohet edhe votimi i qytetarëve, vota që është e shajtë e qytetarit, në kuptimin që nuk duhet vepruar në mënyrë inatësore apo në me inate të ndryshme të teksume kundrejt asajna kush e ka marrë pushtetin dhe pse ka marrë dhe tashmo me shfajsu vetën komplet për përgjësis që si që bënd të na në Kosovë për shemë opozita. Në e kërkohet një logaridhonje për bashkët para qytetarëve, edhe pozitës dhe opozitës. Dhe të të këtu duke që asë nuk egzistojnë linjat e kuqe, asë programet e ndryshme politike, as partitë ndryshme. Kur është pyetje në pushtetit dhe kur është pyetje për shembull kryeministri, postet e larta janë çmos bojnë për të ardhejt ai postë, nuk respektojnë më vullnetin as parimet e tona, as ato principe që i kanë bërë të ditura para se të fillojnë domon garat për zgjedhje, qofshin ato në nivelin lokal apo në nivelin nacional. Në situatën aktuale kuptuat, ekziston një paftyrësi e madhe me qujtë edhe një jo llogaridhënie, jo transparencë, gjithçka tjetër, edhe në kuptimin e asajna që pozita dhe opozita e kanë për obligim që qytetarëve t'u bojnë me dije gjitha ato qëndrimet e tyre për mos mbajtur fsheft. Për mos mbajtur fsheft asgjë dhe për treguar realitetin objektiv që ekziston në Kosovë, dhe duhet të hequr pe ose duhet të hequr dorë nga konceptet e ngushta politike partijake dhe individuale, sepse te na skena politike përbohet për individve dhe individet e luajnë rolin kryesor në politikë, po jo edhe programe dhe partitë, e mas pak të qytetari që vetet për këto tema. Prandaj duhet me gjon bani transformimi fuqishëm demokratik. Prandaj themi se kjo skenë politike është degradu ka herë dhe e ka mensin komuniste të veprimit. Duhet me ndru kjo mensi e veprimit komunist, që gjithë shka që fiton dikush duhet me rëzu dikon për më ardhë vetë dhe më në pushtetaj, e banalizan demokracin, i jap kuptim të kundër demokracis. Demokracin e shëndrën në anarki, e shëndrën në individ, në liderizm, edhe që nuk sjell kur gjithë të dobish me përshtetarin. Prandaj, unë mendoj që duhet pa tjetër të ekzistoj një transformim i fuqishëm i këtyre partive, ose këto partite zëvendësohen me partite tjera, që jam i tharë ka herë të them që Kosova ka nevoj për një gjenerat ma tre politike, ku kjo gjenerat e vjetër e stërmodume dhe ma tepe në pikpami komunistit dhe veprimit duhet të ashoj skene politike në vend. E di që atyre nuk ju pëlqen që të krahasohen me komunistat dhe mendimet e njëmensis, por natyrisht njëmensia ekziston sot në pluralizëm në individin, në liderin, po nuk ekziston në partin politike, për parti politike për shkak ekzistojnë disa ide, mund këtë ide plurale brenda partive, por ata nuk i respektojnë ato, por respektojnë vetëm një ide, një qëndrim, një qëllim të liderit. Prandaj kjo ja shkakton këtë farë rrëmuje edhe këtë farë pasigurie dhe i hup edhe konceptet, i hup edhe gjithçka që quhet politike, edhe pragmatike edhe programore, sepse nuk e respektojnë fare domon programin që ka si parti politike. Pra ka në Kosovë po vin të zvoglu mënyra organizimit politik dhe partijak. E dinim se po them, se ka pak tash njerëz që shkojnë ndjek dhe në ndjek të partive, e kam pa që këtu s'ka ndjek as në ndjek, po ka lider, prandaj duhet me taku liderin për të mërri qëllime tjera politike ose për të kandiduar, prandaj sot kjo organizim po vjen të hup, sikur se që ka hum ka herë në shtetet perëndimore. Ma nuk ka kësi organizimi dega në ndjega se njerëzit të merren me ekonomin e tregve, po nuk merren me politik dhe thashethona. Se politika është e mirë për ata që janë klas biznesi dhe ata cilët janë botë intelektuale. Dhe më dhënë, këto dy kategori gjithërë në botë merën me politikë, sepse i kanë kushtet matë mira, si dhe mos për flasë për klasën e biznesit, që e definën politikën programore të majtë ose të djallë, dhe më dhënë, biznesi është ai, aso ekonomia tregut determinon edhe zhvillimin dhe organizimin plural të skenës politike të cilit do shtetë. Prandaj, tek ne ka lider të papunë dhe këta lider të papunë dhe shumë njerëz të papunë, intenca e vetë me tyre është që të bojnë një ndryshim në kuadrat e asaj në kush po qeverisë me vendin dhe si të bojnë të ndryshim fillojnë me i realizu dhe mon interesat e veta individualet e njëzve të partis dhe kështu i bojnë bordet profesionali, i bojnë jo profesionali me partijak
Pastaj intervenojnë në gjysi, në prokurori, emrojnë njerëz katë munden, në përbordet të ndryshme, dhe nuk lënë ku gjithë pavarë, më adja sa abuz personi në Kosovë nuk është i pavarë, pa pas një farë, dikush pe për kra në kuvendin në Kosovës, ose pe për kra grupet parlamentare, atë natë ajs mund të asam 20% tjetë. Prandaj këto janë situata që sharakim për një sistem demokratik normal, ku shteti është i bazum në vullnetin e qytetarit dhe qytetari është të mon qendra apo segmenti kryesor pse partit politike edhe veprojnë.